Sot, ne kemi një diskutim publik në lidhje me kanalin e parlamentit të Republikës së Maqedonisë, por pa dyshim që problemet nuk rrëdhin vetëm, ose nuk dalin vetëm nga ky kanal televiziv, por problemet janë diku edhe më lartë, në dhëtë në servisin publik të televizionit të Maqedonisë. E tani, edhepse parafolë si im përdori një frasë shumë të bukur, tha se këtu gjithë shka shkon ndryshe, do në thote në vend që qeveria të jetë servisi parlamentit, parlamenti është ndru në servis të qeveris, ndërsa servisi publik është ndru në qerdhe të ushtarve partijak të partive qeveritare, VMRO dhe PD-i. Me njëre, prej politikës redaktuese, shqyqohet se tu është bë një akumulim i të gjithë, edhe është bë partizim dhe politizim i paskajshëm dhe akumulim të njerëzve jo profesional të asaj lëmije, të cilët fillimisht nuk e njofin edhe kodeksin e gazetarit, se si duhet të informohet, ose si duhet të plasohet një informat në mënyrë reale, e cila del dhe buron nga vetë qytetarët. E tani, pa dyshim që kjo normalisht thash reflektohet edhe në kanalin e parlamentit të Republikës Maqedonisë, për të cilën ne sot jemi thirrur që të diskutojmë se si ky kanal televiziv duhet të rregullohet. Fillimisht ju informoj se 3 vite me radhë në shenjë proteste, grupi parlamentar i Partisë Demokratike Shqiptare ka kërkuar nga 1 orë pauzë vetëm që deputetët shqiptarë nuk munden të drejtohen votuesve të vetë në mënyrë originale, duke i shfaqur edhe emocionet e tyre, që zakonisht ju e dini se deputetët gjatë diskutimeve ato kanë edhe emocione, kanë edhe porosi të ndryshme, të cilët pastaj përkthehen bile, besoni se në disa raste përkthehen, në qoftë se është deputeti mashkull ose e kundërta, përkthehet nga ndonjë zonë përkthyese ose e cila e ka atë rol të përkthimit të diskutimit të deputetit. Edhe vin një pamje shumë qesharake, e cila gjatë përkthimit të saj, do thotë flet mashkull deputet, nga ana tjetër e përkthen një zonë ose gjinis tjetër. E tani, ne si deputetë dhe si antarë të këti komisioni, kemi kërku edhe një informat në lidhe me funksionimin dhe se si për shembull të regulohet kjo punë. Edhe kemi marë informata, edhe atë nga agencioni për mediume audiovizuele, ku në mënyrë shumë të drejtë ato sqarojnë se nuk ka probleme teknike, kjo mundet të aplikohet. Por edhe rastësisht kryetarja e këti këshilli të kanalit të parlamentit tha se disa ere kur ngatrohen zërat, del për shembull në kavalarci se deputeti shqiptari cili flet në parlament nuk përkthehet, për në mënyrë të drejtë përse drejtë a i flet shqip që qytetarët të asaj ane nuk e kuptojnë. Do në thote këtu ma hetohet se këtu kemi një politik të cilën redaktuese të kanalit të parlamentit, e cila është, them kushtimisht, anti-shqiptare, nuk donë që deputetët shqiptarë në mënyrë të drejtë përse drejtë që të drejtohen. Por kërkesa tona nuk ka mirë kuptim. Nuk ka mirë kuptim për shkak se partit në pushtet, sigurisht, VMRO dhe PMN-ja, me çdo kusht insiston që kjo mos të realizohet. Mos të realizohet, normalisht nuk them se edhe partia shqiptare e cila është në koalicion me ato nuk e ka këtë dëshirë. Nuk e them për shkak se edhe ato sigurisht janë shqiptare edhe ato kërkojnë që të ketë një politik pak më ndryshe se kjo e cila është aktuale. Por, thash edhe më herët, faqetësia e madhe se ne nuk kemi mirëkuptim. E tani,
çfarë ndodh. Me këtë dokument më është e qartë se ku buron ky problem. Do thotë ky problem buron nga vet mos dashja që ta implementojnë këtë kërkesë për të cilën ne 3 vite me radhë thash edhe kemi kërkuar nga një orë pausë. Do thotë çfarë na ngjel tjetër neve si shqiptar? Çfarë na ngjel? Kërkojmë dorëheqjen e redaktuesës, kryeredaktores së kanalit televiziv të parlamentit e para, e dyta, ose të shkojmë për shembull të jemi pak ma me kërkesa pak ma radikale, kërkojmë që mos të paguhet taksa radiodifuzive. Për shkak se ne vetëm në tatime jemi të barabartë. Po, propozimi sigurisht që në të ardhmen edhe dhe të ndajnë mjetën nga buxheti, më nuk dhe të ketë taksë radiodifuzive, po mos harrojmë se edhe shqiptarët participojnë në buxhetin e Republikës së Maqedonisë. Disa herë kemi pas diskutime këtu kur deputetët e Vëmëros kanë thënë se jo, po ju e keni uzurpua dhe kanalin e dytë të MRTV-s, se pas keni qenë 25.6, po 35%. Ajo është abstrakt. Nuk mundet, ne dëshkojmë deri në fund që televizori i dytë, kanali i dytë i MRTV-s, të jetë 24 orë në gjuhën shqipe. Kjo është kërkesa jonë si grup parlamentar të Partisë Demokratike Shqiptare. Prandaj, hapi dytë, me që se nuk realizohet kjo, do të kërkojmë dorëheqjen e zonjës, e cila ma nuk ka arsyetim se këto nuk ka sinjal. Si mundet kavadarci dalë shqipe, këtu nuk mund të shkatë regulohat. Në thote, kjo është vetëm mos dëshirë dhe mos vullneti juj dhe demonstrim se ne, shqiptarët, s'kemi shkatë kërkujmë në këtë kanal, po ki kanal kënë ka vetëm e Maqedonasve. Atëre, paguni ju radio, taksën radiodifuzive. Paguni vetëm ju. Pse në obligoni edhe neve? Pse në obligoni? Ne dhe tërhishemi, pagoni ju, mbani ju, finansoni ju, bëni politika tuja, ne dhe tërhishemi nga kjo. Kjo është kërkesa jonë e Partisë Demokratike Shqiptare, thash nuk është vetëm ndoshta e Partisë Demokratike Shqiptare, mos jem sikur se unë jam dikush, por dëshirë është e gjithë shqiptarve që edhe ato ta përjetojnë kanalin e parlamentit si kanal të vetë, edhe të tyre. Do të thotë jo vetëm të Maqedonisë. Kur vinë seansa, shofin, kur mbaran seansa, e mbillin edhe pik. Nuk është intensa këtu. Intensa është, çfarë thanë edhe përfaqësuesit edhe ekspertët të mediumeve, që ne duhet të krijojmë një kanal të parlamentit i cili dhe tjetë tërheqës, i cili dhe të reflektojë multietnicizëm, i cili dhe të përfshirë edhe etnitetet tjerë, edhe ato duhet të kemë qasje, nuk them vetëm për shqiptarët, por dhjet se dy etnitetet janë matë mdhaja. Dumë, nuk dumë, që ajo është realiteti. Maqedonasit edhe shqiptarët janë dominantë. Edhe kjo duhet të respektohet të rinë fundë. Faleminderit.